Prizreni tani më ditë se është bërë një adresë shpesht e turistëve nga Turqia, Maqedonia, e veçanërisht nga Shqipëria, por është fakt se tani më Prizreni ka turistëve nga Japonia e largët. Kështu shumica e vizitorëve që vijnë nga Shqipëria edhe në këtë fillim stinë vijnë me përshtypje të më të mira për këtë qytet. Siç prehen disa nga vizitorët e Shqipërisë, Prizrenin e konsiderojnë si berat të dytë, pastaj flasin edhe për historikun e këtij qyteti dhe të tjera. Më pëlqen shumë Prizreni, se ka gjëra të bukura, ka dhe, do më thënë, gjëra antike nga Berati. Ka shumë, do më thënë, me këto urat e me këto bukurin e bukur. Edhe popullata shumë e mirë, njerëzit shumë të mirë, të dashur. Duam të shkojmë tek lidhja e Prizrenit, që më ka ngel në mandje. Ata punuar me një përshtypje të veçantë është se ka një kalat të bukur, rrugë me kaldërm dhe rrugë të bukura e po kështu të pastërta, thanë vizitorët nga Shqipëria. Kemi ardhur për ekskursion me pa, Prizreni, era parë që vim. Me kaq mi... Do ta shikojmë deri tani, po më pëlqen. Më pëlqen shumë. Bukurim. Na deri ka dhe çik për ngjashmëri si Berati. Domthon si e Gjirokastra. Vend karakteristik. Vend i bukur. Kaq. Po, patjetër, patjetër. Është qytet historik, kur thot shoqja. Kështu që ka shumë histori, dhe më thënë. Qytet historik, qytet i vjetër, dhe më thënë, e runa të antikitetin, nuk ka ndërtesa, dhe më thënë, që të prishi imazhin. Kjo ura është karakteristike, është ato urat veneciane, tërshme. Prizreni është njëri nga qytetet tashmë që ka marrë primatin e qytetit më të vizituar në Republikën e Kosovës.